Të ndërë shikues, selam aleikum dhe mirë se takohemi. Folëm erë në kaluar për një rëfim profetik i cilë fliste për detaj që për shumë veta mund tjetë në mblesuse për njarën e një profeti me milingonën, nësa sot do dalë një profil krejt tjetër për një person, për një, nëse mund themi këshu, një kriminel i cili kishte vrarë shumë vetë, mendohet rreth 99 apo 100 vetë, i cili në fund ndryshoi po themi rrjedh në jetës ti, a i vendosit pëndoj, vendosit ishte tjetër njëri, po cili ishte gjykimi i Zotit për të, arritja i ti ishte një për personave me cilën përfitojmë mëshirën e Zotit dhe si rodhen ngjarjet, cilat janë urësit që të nxjerrim për kësaj ngjarje, cila në pamjet e parë nuk i ngjan fare asaj të parës. Si është gjykimi islam për një raport që krijon me një qalles kaq të vogël, siç ishte milingona herën e kaluar, dhe i personi i cili ka ekzekutuar me 10 vetë. Dhe për të njohur më tej me këtë ngjarje, me urësitë e kësaj ngjarje, do të dëgjojmë në këto minuta hoxhën e nderuar me të kalaja. Assalamu alaikum, mirë se vini. Aleikum salam, mirë se ju gjeta. Por si është kjo histori kaq e tmerrshme? Faktikisht, siç e tham, domethënë shpesh herë profeti alayhis salatu wassalam fliste me shokët e tij për ngjarje të tilla, sepse këto ngjarje domethënë edukojnë tek brezi ose lën gjurmë dhe mbresa të cilat ndoshta nuk i lën fjalët e thëna si ligjërat e drejtë. Për këtë arsye të vet Zoti i Madh e edukonte profetin e tij në Kur'an me ngjarje dhe me histori, po kështu edhe profeti alayhis salam bënte të njëjtën gjë me shokët e tij. Dhe kjo është një ngjarje që faktikisht ngjall tek njeriu dhe hap tek njeriu pafundsisht derën e shpresës, sepse kur dëgjon një ngjarje të tillë dhe në fund fare merr vesh se Zoti këtë njerëz siç e cilësua dhe ju domethënë ishte, le të themi, kriminal i listës së zez. Megjithatë, me pendimin e tij dhe kthimin e tij tek Zoti, prap Zoti e fali, domethënë thot njeriu po mirë, domethënë atëherë ç'm pengon mua që të pendohem, sepse në fund fare asnjëri prej nesh nuk ka vrarë njerëz, mund të jetë mëkate dhe gjuna që mund të jetë ndoshta dhe shumica e mëkateve dhe gjunave tona mund të jetë në raporte mes nesh edhe Zotit dhe ndoshta nuk kanë bën as me njerëzit. Po ky përfundoi mirë. Imagjino ne që sepaku nuk kemi vrarë. Prandaj thash domethënë, që ky hadith domethënë hap shumë derën e shpresës. Dhe kupton njeriu se ç'është mëshira e Zotit, ç'është falja e Zotit, dhe kupton njeriu se nuk ka Zoti ndonjë përfitim personal, as nuk është personale dënimi i dikujt pse bën mëkate. Pra nëse Zoti e hedh dikën zjarr, nuk është se përfiton Zoti diçka. Faktikisht është një shpërblim i merituar. Njëkohësisht, domethënë, njeriu kur mendon se shpresa tek Zoti asnjëherë nuk mbyllet, asnjëherë nuk shuhet, asnjëherë nuk fiket, në momentin që mendon se Zoti mund ta falë çfarëdo që të ketë bër, kjo e bën njeriu të reflektojë, të ketë turp prej Zotit, të jetë më i kujdesur, po edhe nëse rreshqet ndonjëherë, ka mundësi të kthehet dhe ka mundësi të pendohet dhe ka mundësi të thotë o Zot më fal dhe e di shumë mirë se Zoti ka për ta falë. Dhe për dikë që ndoshta nuk e di historinë ose edhe për ata që e dinë ndoshta është mirë që ta rikrijojmë si ngjarje. Busaid al-Budri, pra njëri prej shokëve të profetit, tregon se një ditë profeti alayhiselam i mblodhi shokët e tij dhe i thotë: "Ndër popujt e mëhershëm ka ndodhur ngjarja më poshtme. Ishte një njeri i cili ishte kriminal, i cili kishte vrarë 99 veta. Në një moment ai dëshiron të reflektojë dhe të pendohet. Dhe mbyllet mes ti dhe Zotit ti dhe kërkon të pendohet. Mirë po, ai nuk dinte mekanizmin dhe mënyrën se si formën të pendohej. Pra ai mendoi se thua o Zot më fal, kjo nuk është e mjaftueshme. Ndoshta duhet bërë diçka më shumë. Pastaj doli në popull dhe ju tha njerëzve që njëte e disi është puna, unë dua të pendohem. I thanë ata po shqyrde, po pendohesh. Tha, po më tregoni për një që është më i dituri dhe ai të më orientojë se si. Kërkon një person fetar që po, një i të ditur, si njëri domethënë që ta orientojë se cili është mekanizmi. E orientuan tek një murg i cili ishte mbyllur në një kacolle atje dhe rrinte në vend vet, adhuronte Zotin dhe ishte i shkëputur nga njerëzit. Shkon atje dhe troket, i hapet dera, e përshëndet dhe i thot, unë kam bërë mëkate shumë, edhe dua që të më fali Zoti. I thot, ai Zoti fal, po cili është mëkati jot që ti ke bërë? Tha, unë kam vrarë 99 veta dhe du të pendohem. I tha, ai si, tha, sa ke vrarë? I tha, kam vrarë 99 veta, po dua të pendohem. Tha, 99 veta dhe ato që të fali Zoti?
Po iku i tha se ty nuk të fal Zotit. Ti e ishte e pa imagjinueshme për këtë mur që e mbushur kupën i tha. A ka mbushur tha ky, po jo tha se e kam tek tha numrin, po e plotsoi dhe e bëri 100. Përderisa s'm fal Zotit, plotson numrin. Pastaj më vonë nuk e linte, domethënë ndërgjegja e tij dhe donte të pendohej. Pyet sërish njerëzit, thotë ju lutem më tregoni kush është më i dituri, jo më adhuruesi. I than atë shkon tek shko tek në filan vend, domethënë pyet tek filan dietar. Shkon edhe troket nderën e tij, da ja hap derën, i thotë mirë se ardh. I thotë un thotë kam bërë mëkat shumë të madh, thotë gjuna shumë të madh, thotë edhe dua të pendohem. I thotë e çfarë ke bërë që dukesh kaq i tronditur? Tha kam vrarë 99 dhe një tjetër tha 100. A ka pendim për mua, po është mbyllur kapitulli im? A ju përgjigjet tha, kush mund të mbylli derën e pendimit që Zoti e ka hapur për njerëzit ndaj teje? Është e hapur për njerëzit, kështu që edhe ti je pjesë e kësaj gjëje. I tha, do më thënë, tha, unë mund të pendohem? I tha, po, mund të pendohesh. Tha, si të pendohem? Tha, mjafton, të kthehesh tek Zoti, të reflektosh dhe të ndjesh atë të keqen, do më thënë, ta urresh veprimin që ke bërë. Ta ndjesh atë që ke bërë, ta ndjesh keqardhje për atë që ke bërë dhe i tha, duhet ikësh prej atij vendi ku ti jeton, sepse ai është një popull i keq. Ndro vend, shko tek një vend tjetër dhe orientoj tek një popull tjetër, tek një sistemin e sot shtet tjetër, sepse atje tha janë njerëz të mirë dhe do të jetë, si më thon, ambienti shumë dobiprurës dhe nuk do të kesh arsye pse të bësh mëkate dhe gjëra si këto që ke kaluar. Ai e mori fjalën e tij shumë konsiderat dhe shkon në shtëpi, përgatitet dhe ndërmerr më një herë udhtimin. Duke u thuar aty nga mesi i rrugës, vdes. Do të thonë i vjen momenti e xhelës, siç e themi, meleku i vdekjes ja merr shpirtin. Në moment prezantojnë me lajket e dënimit dhe me lajket e shpërblimit, me lajket e mëshirës. Me lajket e dënimit thanë që ky njeri s'ka bërë asnjë vepër të mirë në jetën e vet, kështu që ky njeri meriton të dënohet. Kishin boll arsye për ta konsideruar të tillë, kishte vrarë 100 vetë, kishte bërë asnjë. Me lajket e mëshirës thanë, jo, ky njeri ka vdekur i penduar dhe ky njeri e ka bërë një punë, pra është nis për ta lënë vendin e tij, po bën hijret, pra le të themi një lloj emigrimi dhe emigrimi është plus tobës që ka bërë. Edhe pse nuk e ka realizuar, po së paku është po, është thot, në atë moment Zoti sjell një melek prej tij, ju thot jam i dërguar i Zotit për të bërë gjyqin ose arbitrimin mes jush. Mateni thot distancën mes dy qyteteve, trupi i tij ku të jetë më pranë, ky të jetë gjykimi për të. Thot kur po e masnin tokën, Zoti i madh trupin e tij e lëvizi dhe e çoi një pllëm gjysmën në trupin nga krahu i tokës se dhe thon, ose i vendit ose i shtetit të mirë. Në një transmetim tjetër i tha Zoti tokës ose vendit të mirë afrohu dhe u afrua pak. Dhe kur e matën doli që ishte më afër këtej, domethënë nuk kishte barazim situata, po domethënë ishte më këtej. Me kaq mbaron historia dhe me kaq mbaron ngjarja, normalisht që ky hadith varet se si lexohet dhe varet se si komentohet dhe interpretohet. Ne gjithmonë, domethënë në interpretimin e teksteve të tilla duhet të jemi jo kufizues, që do të thotë mbyllja e njëri jut ose interpretimi i fes vetëm nëpërmjet një hadithi apo një ajeti do të ishte shumë problem i madh. Pra ky hadith, okay, në pamje të parë mund duket edhe i çuditshëm, edhe i habitshëm, mirëpo në momentin që i ofrohen dhe argumenta të tjera nga feja, atëherë ai merr kuptim të plotë. Do të thonë qëllimi i profetit alayhis salam nuk është siç mund të mendojë dikush, bëj gjunahet se të fal Zoti, se pendohesh një ditë. Këtë s'ka thënë kush. Kjo nuk është as në frymën e fesë. Mirë po, nëse njëu bën gjuna nga më të këqijat dhe don një ditë pendohet, se mbyllim dot ne atë derë që Zoti e ka hapur. Pejgamberi alayhis salam ka thënë, Zoti ka hapur një derë, e cila është dera e pendimit, e cila do të mbetet e hapur deri në momentin kur të lindi dielli nga Perëndimi. Kur të lindi dielli nga Perëndimi, kjo derë do të mbyllet. Tani askush nuk ka drejt ta mbylli këtë derë që Zoti e ka hapur. Dhe Zoti që këtë derë ka lënë hapur, do të thonë e ka lënë hapur me koshiencë plot, dhe ai e din shumë mirë se çfarë është më e mirë dhe në fund fare ai di se si vepron.
Jo po njëu atëherë i bjerë që të bëj çfarë doje se pastaj o zotni, ku ke, domethënë askush nuk e ka në dorë që hajtë se po bëjmë katët pëndonë, jeta nuk është në dorën tonë, nuk është se ne kemi në dorë, ideja është nëse njëri më katon, a i katët drejt pëndohet, ky është qëllimi i hadithit. Qëllimi i hadithit është... Edhepse nuk katët drejt të më katoj, por nëse më katon... Nëse më katon, katët drejt të pëndohet. Gjo, nuk katët drejt më katoj, nuk ka njërit pa më katushëm. Po themi për në gjunatë më dhaja, që dëmton... Ore, për derisa Zoti ka ndaluar, dëmton ajo nuk duhet bërë, po ideja është dëmton për... Po u bë, tani, njëri nuk duhet të kalojnë në pesimizm, njëri nuk duhet të kalojnë në depresion. Ka njërës që për shkak më katët dhe gjunatëve kalojnë në depresion. Jo po thotë se unë e dija, si ma falë Zoti mua. Tani, Zoti thotë, Kulja i badje ledhin e sërfu ala në fusim, la tak në të mirë rahmet e la, o robë të mi, ju që keni bërë ashtë shumë më kate, sa që i keni humë shpresat, mos i humë një shpresat. Pa pikish për këtë kategori, Zotit flet... Zotit thot, unë falë, ti thuj jo se më falë Zotit mua, po, tani unë nuk e ditë, më thënë. Dhe interesant është se, këj person hoq, personifikon shumë për personave cilët bërë një përpjekje, thënë, e mirë, hajtë po vinë gjami, ose hajtë po hagjeroj, mirë po prapi kthej i gjynhaut, dhe aty pastaj i humë shpresat. Ky shkoi për të penduar, mori një lajm të keq dhe e përsëriti prapë mëkatin e tij, e vrau dhe atë murgun. Po pastaj prapë u rikthye, ndërsa një pjesë e ndalojnë këtu atë rrugtimin e tyre drejt pendimit. E provojnë një herë, e shikojnë që nuk janë ata tipat me të cilët mund ndryshojnë dhe pastaj e mbyllin derën e rrugtimit drejt pendimit. Është si puna e dikujt o vllaç që do të marrë një zanat caktuar. Dhe kur shkon për herë të parë marrë zanatin tek ustaj, i duket shumë e vështirë, thotë zbëhet. Po nuk është kështu faktikisht. Pra njeriu kur do të marrë një zanat e merr shtruar. Ai ustaj në fillim i thotë pastro dyqanin. Nuk i ofron as pak diçka që ka të bëjë me zanatin. Edhe këtë i vështirësohet edhe më shumë. Nesër i thotë laj xhamat, ndërkohë që ky nuk ka ardhur as për të larë xhamat, as për të pastruar dyqanin. Ky ka ardhur për të marrë zanat dhe ky mendon se dita e parë do të futet jo. Dhe ndërkohë ngjarja merr zgjidhje. Pra ideja ku desha të them, domethënë, edhe njeriu që vjen don të pendohet edhe vjen në xhami dhe mendon se me ardhen në xhami tani do të ndryshoj jeta e tij, domethënë 180 gradë. S'është e thënë, sepse je akoma i lidhur me botën e kënaqësive, me botën e tundimeve dhe nuk është e thënë. Gjërat nuk ndryshojnë në një moment absolutisht, me një veprim. Absolutisht. Mund ndryshoj mas 6 muaj, një mund ndryshoj mas një viti. Ka për atyre që ndryshojnë edhe më shpejt, pra nuk është e thënë që gjërat funksionojnë me çelës, sepse njëri përbëhet nga gjaku, por njëri përbëhet nga mishi, njëri përbëhet nga shpirti, nga sistemi nervor, nga le të themi nga. Po përbëhet edhe nga shkuara e tij, cilat lej gjurmë. Kështu që nuk është absolutisht nuk është e lehtë, nuk është robot. Ai edhe një kompjuter kur do të ndrosh programin, do të marrë 10 orë kohë ndoshta derisa të zëvendësohet komplet programi. Në fund fare është një kompjuter, jo më njeriu, i cili ka sistem nervor, i cili ka psiqikën, i cili ka, domethënë, ndjeshmërinë, i cili ka lidhjen, i cili ka vartësinë për diçkaje, kështu që nuk është e thënë. Nuk është e thënë që njeriu të ndryshojë më një herë, po duhet që njeriu të tentojë vazhdimisht. Për këtë arsye profeti Alayhiselam për ta mbyllur këtë gjë, domethënë, profeti Alayhiselam tha, nëse njeriu bën një gjuna dhe thotë o Zoti, unë e bëra këtë gjuna, po unë besoj se s'mund ma fali kush përveç te jo, Zot, më fal për këtë që bëra. Zoti flet dhe thot, robi im, e din se s'mund ta fali kush tjetër përveç me dhe unë do ta fal. Thot, nëse e bën prap dhe thot të njëjtën gjë, prap Zoti do të bëjë të njëjtën gjë. Nëse e përsërit prap dhe thot të njëjtën gjë, pra përsërit gjunahin, atë apo diçka tjetër, nuk është të thënë, thot Zoti prap do të thot të njëjtën gjë. Dhe nëse e përsërit prap Zoti do të thot, le të bëj robi im çfarë të doj, mjafton që të pendohet dhe unë do ta fal. Pra këtë bësh me një Zot i cili e thash edhe në fillim, domethënë, nuk e ka personale problemin. Zoti, nëse na ka thënë neve duhet të pendohemi për të reflektuar dhe për të pastruar ne nga gjurma e zezë e mëkatit, sepse xheneti është vend i pastër dhe mëkati është i pisët. E që të futesh në xhenet duhet të pastrohesh nga pislliku dhe papastërtia e mëkatit. Dhe keqardhja, nedem, keqardhja, refuzimi asaj që ke bërë. Dhimbja në shpirt për atë që ke bërë është një lloj, le të themi, detergjenti, një lloj pastrusi, një lloj energjie që e fshin gjurmën e mëkatit dhe rëndesës që ka bërë mëkatin trup në një. Ky është qëllimi. Si më thon Zoti i Madh, edhe kur na ka thënë të pendohemi, edhe kur na ka thënë të reflektojmë, edhe kur na ka thënë që duhet ndjejmë keqardhje për atë që kemi bërë, faktikisht e ka thënë se duhet jemi të pastër për në xhenet. Për këtë arsye ka njerëz që nuk i pastron dynjaja, as
agonia e vdekjes, as varri, as provat e ditë gjykimit do të pastrohen diku tjetër nëse nuk i kap mëshira e Zotit, amnistia prej Zotit në ditën e gjykimit apo ndërmjetësimet e tjera e tjera. Pra ideja është mos harrojmë se xheneti është Ardhut Tayyibin, vendi i të mirëve, vendi i pastërve. Aty duhet të jesh i pastër, domethënë, nëse nuk pastrohesh me të gjitha seancat e pastrimit që Zoti ka bërë në këtë botë për të pastruar njeriu, atëherë do të pastrohet diku tjetër. Për këtë arsye edhe kjo lloj keqardhje që ndin njeriu për atë që ka bërë, Zoti e konsideron si pendim. Profeti Alayhis salam thotë inna nadamu tauba. Keqardhja për të keqen, për mëkatin e bërë është tek Zoti pendim. Pra është sistemin e haxhit është Arafat. Do të thonë thelbi dhe gjëja më kryesore ose një nga gjërat më kryesore që ka haxhi është Arafati, pse tawafi nuk është i rëndësishëm në haxh, është shumë i rëndësishëm. Mirpo tawafin mund ta bësh edhe mas 3 muaj, edhe mas 5 muaj. Në para Arafati ka vetëm një kod caktuar. Ka kod caktuar. Edhe keqardhja për mëkatin është thelbi. Pastaj gjërat e tjera vin, domethënë. Dhe ky është thelbi dhe ky është qëllimi. Pra ideja, siç e thash edhe në fillim, profeti Alayhis salam deshi që derën e shpresës, që Zoti e ka hapur për robët e tij, mos zguxoj kush ta mbylli, edhe nëse mëkati i personit ka arritur si ky. Që unë nuk besoj. Që janë njerëz të rrallë që tarin e kriminalin. Përveç atyre që bëjnë luftra në këto kohë që numri i vrarëve nëpër lufta të pafajshëm ka arritur në miliona, po themi, ka, nuk është se s'ka. Së pagu kjo është rruga. Edhe për këta dera e pendimit është e penduar. Përderisa Zoti akoma s'jo ka marrë. Se pendohen tek Zoti nëse kthehen në Islam. Zoti. Ndërkohë ngjarja ndryshoi, si thua, katërsipërisht kur nga një adhurues me cilin njerëzit mendonin se ai ishte personi i cili mund tregonte rrugën e saktë për tek Zoti, ky shkoi tek dietari. Pra diferenca mes atyre që ne i njohim si shumë të devotshëm, shumë fetar, por që ata nuk kanë dije, dhe diferenca mes atyre të cilët ndoshta nuk janë shumë të ekspozuar tek njerëzit si adhurues të mëdhenj, por se kanë dije, din atë çka Zoti ka thënë në librat e shenjtë dhe çka kanë transmetuar mes profetëve. Unë mendoj se këta njerëzit e devotshëm janë dy kategori. Njerëzit e devotshëm dhe të përkushtuar, të cilët nuk prononcohen për paditurinë e tyre. Pra pranojnë që janë të kufizuar në një orientim tjetër dhe orientojnë diku tjetër. Unë mendoj që këta janë ata të devotshmit e vërtet. Dhe kemi një kategori të devotshmish, cilët janë shumë përkushtuar ndoshta ndaj Zotit, shumë adhurues, ndoshta edhe në aparencë janë shumë të përkushtuar ndaj traditës profetit Alayhis salam, mirëpo këta flasin dhe prononcohen për çështjet e fesë pa qenë të kompetent dhe pa qenë të ditur për atë që flasin. Unë mendoj se kjo kategori është llumi dhe kategoria më e zezë në mesin e muslimanëve. Dhe njerëzit më të rrezikshëm në mesin e muslimanëve. Sepër më rrezikshmëri sepse panorama atyre absolutisht. Tërheq. Domethënë çfarë ndodh me njerëzit në përgjithësi? Le të flasim me ata që janë jashtë xhamive. E kanë një njerëz fisaj që shkon në xhami ose që kanë një paraqitje shumë të mirë. Dhe ai ato e pyet për gjithçka. E merr si horë, si referencë fetare. Absolutisht. Dhe ky është njëri prej dy njerëzve. O do të fiksohet Zotit më të vërtet dhe ka kuptuar fenë ashtu siç duhet dhe thotë gjon, nuk jam kompetent për të dhënë përgjigje për gjithçka. Ose, domethënë do të flasë pa kompetencë, do të flasë me ignorancën e tij dhe me padijen e tij. Faktikisht ky njeri, domethënë edhe pse duket si fetar dhe shumë i devotshëm, ky në fenë islame konsiderohet prej njerëzve më të këqij, domethënë. Sepse mëkati më i madh në Islam, mbas idhujtarisë, është të flasësh në fe dhe në besim, të flasësh në emër të Zotit apo në emër të profetit pa qenë i sigurt dhe pa pas dituri të vërtetë. Dhe problemet më të mëdha, kjo kategori njerëzish në rikasia. Këta njerëz cilët bota jashtë, masat, kur i shohin si njerëz të fesë, dhe ata nuk bëjnë dallim. Ato kujtojnë se kush e ka mjekën më të madhe është dhe më i diturin në Islam. Ndërkohë që s'ka lidhje, mund të ketë një mjekër shumë të madhe, mirë po në diturinë e Islamit mund të jetë fillestar. Ashtu siç ndodh edhe e kundërta. Mund të ketë mjekër të madhe dhe mund të jetë imam, dhe mund të jetë hol shumë i madh dhe mund të jetë referencë. Siç kanë mesin e hoxhallarëve tanë njerëz të nderuar, cilët kanë edhe paraqitjen po edhe diturinë. Po ka edhe të tjerë që ndoshta paraqitjen nuk e kanë ashtu goxha, por janë njerëz cilët janë kompetent për të folur për fenë e Zotit në çdo lloj, le të themi, në çdo lloj fushe. Domethënë ne le të themi fetarët duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Hoxhallarët duhet të jenë më të ekspozuar për popullin mësimi tjetër.
Pra nuk duhet t'jem të fshehur. Njerëzit nuk duhet t'i lejmë gabojmë. Ne si hoxhallar duhet shfaqim më shumë edhe duhet t'i orientojmë njerëzit. Edhim më prezent në jetën në sqarimin e problematikave. Në mënyrë që njerëzit mos orientohen tek mos bie pre njerëzit të gabuar. Destinatorët e gabuar pastaj. Ndërkohë ky person i cili niset dhe pendohet si thuaç duhet sipas këshillës së dietarit duhet të ndryshoj realitetin vendi ku jeton, sepse ambientin sepse ka krijuar disa raporte me disa njerëz që ata e konsiderojnë për kriminal dhe ky konsideron ata si për si njerëz që ka bërë padrejti dhe nëse do të vazhdojë ashtu do të vazhdojë tradita e tij sjelljes. Ndërkohë që ne gjejmë njerëz të mesin ton të cilët udhëzohen, mirëpo kanë pa atë shoqëri, pa atë ambient, pa ato po themi sjellje, pa ato a duhet që edhe këta njerëz të cilët kanë një të shkuar ndoshta kriminale të bëjnë dhe një ndryshim në raport me shoqërinë e tyre, me ambientin e tyre. Do shta ju detyrimisht ikin një shtet tjetër, po së paku ambientin ku ata... Kjo nuk vlen vetëm për njerëzit me një të shkuar kriminale, edhe për mëkatarët dhe për gjunaqarët. Nëse njëri bëhet musliman dhe do të lejë drogën, është normale që do të lejë dhe shoqërinë e drogës. Sepse shoqëria e drogës në një moment caktuar do të ftojë. Pa hajde burse se ti edhe falesh se ta fal Zoti. Pa hajde burse një moment dobësie dhe pastaj e gjithë situata shoqëria e drogës apo shoqëria e krimit etj etj. Domethënë, kjo nuk vlen vetëm për ata, le të themi krimin, kjo vlen për gjithë edhe për ne. Nëse duam të shkëputim nga një mëkat, duhet shkëputim edhe arsyet që na çon drejt këtij mëkati. Për këtë arsye Zoti në Kur'an, për shembull, kur ndaloi besimtarët nga një vepër X e ndaluar, i tha mos ju afroni. Nuk tha mos e bëni. Pse? Sepse duke u afruar shkon drejt mëkatit dhe drejt gjunoj. Ne dim shumë të rinj, për shembull, që kanë përfunduar mbi xhoz. Si? I kanë marrë shokët vetëm për një skedim. I kanë marrë shokët, ja kanë paguar shokët ndoshta skedinën apo atë lojën te kompjuteri. Po mbi aq ka qenë historia dhe ai është bër tashmë, domethënë, nuk shkëputet dot dhe është bër smundje. Kështu që të rregullosh ambientin, të rregullosh shoqërinë është kriter. Për shembull, në kohën e pejgamberit alayhisalatu sallam, sahabët që bëheshin musliman e ndryshonin. Do thonë shkonin tek pejgamberi alayhiselam, tek ky grup i ri i besimtarëve sepse në të vërtetë aty merrnin ushqimin e duhur, aty merrnin dritën e duhur. Kështu që është duhet një gjë e tillë. Duhet që njeriu të jetë i kujdesshëm për ambientin që e rrethon, sepse është normale në momentin që ndodhesh në një ambient i cili vazhdimisht fton, vjen një moment që shejtani mund të lozë dhe thotë s'ka gjë, Zoti ta fal. Ashtu si mund të lozi me ty në moment pastaj dhe thotë se po ti e dish se Zoti s'ta fal. Pra ideja është domethënë ruajtja, kujdesi ndaj ambientit dhe mjedisit, ai që me të madhe i mshohet në Kur'an, në hadithet e profetit alayhis salam, shoqëria e mirë ose ruhu nga shoqëria e keqe. Si tha profeti alayhis salam, tha shembulli i shokut të mirë dhe shokut të keq është si shitësi parfumeve dhe kovaçi që i thënë ai. Kovaçi që po. Tha, shitësi parfumit ose ta e bën dhurat parfumin, ose edhe posta bëre dhurat në fund fare do të trish një ambient ku aroma është e mirë. Ndërsa kovaçi, edhe po nuk t'i dogjë rrobat, a më jeni një ambient që do të bësh i zi. Tymrat aty ambienti do të jetosh më herë të keqe. Do të lëngjohet. Edhe shoqëria, domethënë, shoqëria është e tillë. Normalisht që për veten njëri ka shumë vështirë të ndryshoj shoqërinë. Për këtë arsye Zoti thotë në Kur'an: "Wasbir nafsaka." Mundoje vetën tënde, se nuk është e lehtë, nuk është e lehtë. Ne nuk themi për një shkëputje drastike, se shkëputja drastike ndoshta është e vështirë. Mirpo një shkëputje e cila vjen me përshkallëzim. Sepse ti po ndryshon tashmë status, nuk je më, po themi, njeriu i bilardove, i skedinave, dhe s'mund të kesh të njëjtat raporte, kështu që të kesh dhe një vedije që Zoti tashmë të ka zgjedhur, të ka nderuar dhe do të synosh për një shoqëri më ti jesh më ambicios, ndoshta. Se mos keq kuptohet dikush se për bilardot nuk ka problem. Skedina ka problem. Këto çështë bilardot tek ne gjithmonë kanë qenë vendet ku edhe pi alkool apo njëra tjetër. Apo ku shumë pagun. Ku shumë pagun. Ku i ktheheni lloj bixhozim tepër se një lloj arbitrues. Ku shumë pagun është si bixhozi. Është si bixhozi. Sepse është ajo risku i fatit brenda. Domethënë është vërtet domethënë që njeriu duke qenë në shoqëri të tilla i lehtësohet puna. Për këtë arsye është mirë të shkëputet. Po un jam edhe me këtë, domethënë që shkëputja mos të jetë drastike. Se do sa shërben dhe për ata për të çuar një mesazh. Ose shërben për ata, po edhe shkëputja drastike njëherë ka të vështirë. Domethënë ta ambientohet më një herë me një ambient i cili është kreti i huaj për të. Mirë po, e përgatit situatën. Dhe shumë vëllezërve kur na kanë pyetur, domethënë, kshu ju kemi thënë, ti mos bësh shkëputje drastike,
se në fund fare dhe këta njërës duhet inshallah të bëhet dikur sebeb për ta, mirë po orientimi ju të jetë këtu, pra ti të jesh i mbështetur këtu, edhe këtu punon avash avash, dal nga dal, edhe ka pasur shumë raste të tilla që një person është bërë sebeb për 10-15 persona. Ju ka thënë për shembull, kanë ndejt, nuk i ka bërë haram, dhe më thonë, kanë ndejt dhe ju ka thonë, në disë është puna, ajde shkëm gjami për gjuma, ose ajde shkëm falim të ravit. Dhe këta e njërës të mirë, pra njëri ju pëse bënë mëkatë dhe gjuna nuk dhe thosë është i keqë. Janë shumë për këtyre njërës të cilët, le themi, janë njërës të alkoholit, të drogës, të izinas, e tjere. Po janë njërës të mirë, dhe më thonë njërës që thjesht duhet dikush të punojë. Brumi është kanë qenë tilla. Atëherë në momentin që ky person i penduari i kthyer në rrugën e Zotit, ju ka thënë jani, kanë ardhur, kanë provu, janë bërë si grup komplet, janë kthyer të gjithë në rrugën e Zotit dhe fenë e Zotit dhe bëhet një grup shumë i mirë, shumë i konsoliduar. Kështu që domethënë shkëputja drastike ndoshta është pak e vështirë, po edhe nuk është e këshillueshme drastike. Po gjithsesi në raste, përveç në raste kur bëhet fjalë për mëkate që mund të si më thon mund të ndëshkohesh për shkak të prezencës me ta, kjo është çështje tjetër pastaj, po po flasim përgjithësi. Pra nuk kemi për një shkëputje drastike, sepse lën edhe gjurmë të jo të mira edhe tek familja, po edhe tek shoqëria. Do të thon një mbyllje. Gjërat të funksionojnë natyrshëm, po brenda një vetdije që tashmë nuk kem më i pari. Do të thon konsciencia dhe vetdija se duhet më qenë në kujdes të vazhdueshëm. Rikthehemi pas pak kohësh për të vijuar me tëra urtësi të kësaj ngjarje. Pra miq, rishihemi në pjesën e dytë. Rikthehemi në këtë pjesë dytë miq dhe po flasim dhe po tregojmë një prej ngjarjeve më të njohura në rrëfimet profetike, ngjarje e personit i cili vrau 99 vet dhe kërkoi që të pendohej dhe hoxha e shpjegoi rrugëtimin e tij. Dhe i pikërisht tek momenti hoxh që ky vendosi të shkëputej nga shoqëria e tij dhe të shkonte në realitet tjetër, ndërkohë rrugës i erdhi vdekja. Na jep një mësim se vdekja mund të vijë shumë shpejt, ndoshta aq shpejt sa ne nuk e mendojmë dhe përpara momentit se ne mund ta imagjinojmë se do vi momenti të bëjmë haxhin, pastaj të pendohemi, shumë vetë mendojnë që haxhi dalën në fund jetës vet, se atëherë do fshihen gjitha gjunahet, ndërkohë që vdekja vjen papritur. Pra, si duhet ta kemi vetdijen tonë raport me vdekjen dhe pendimin? Shumë e rëndësishme, domethënë kjo gjë, domethënë se ne nuk kemi asgjë në dorë. Edhe nga momentin në moment, siç e tha edhe ju, domethënë njeriu mund të vijë exheli, kur vjen exheli thot Zoti, as mund ta afrosh, as nuk mund ta largosh. Bëhet fjalë me momente, jo, nuk bëhet fjalë me orë apo me ditë. Domethënë s'ke hapësirë, as më thonë Zot, më fal ndoshta se të zën duke ngrën apo të zën gjumë apo të zën në një aksident apo diçka tjetër. Kështu që njeriu domethënë duhet të ndërmarrë hapat përpara sa është koshient për atë që po bën. Sa herë ka ndodhur që njerëz, siç e thatë ju, kanë thënë do ta bëjmë dhe nuk kanë arritur ta bëjnë. Jo po të mbari këtë se pastaj e bëj, ndërkohë që as këtë s'ka bër, as atë tjetrën nuk e ka bër. Edhe fetarisht është gabim të thuash që do pendohem kur të vi Ramazani ose do ta lej këtë haram kur të shkoj në haxh. Pra fetarisht kjo është haram që ti vazhdon duke e bër. Ti domethënë me këtë formë sikur justifikon vetveten. Sigur i vendos kusht e Zotit që... Sigur i vendos kusht e Zotit se unë kësa ta bëj këtë do ta bëj, dhe më thënë. Për këta është që unë thashtë, dhe më thënë, ka pas shumë raste që njërës kanë thënë gjëra tila, mi për thashtë nuk kanë arritur asë të parën, asë dytën, ju ka ardhur vdekja edhe më shpejt, dhe më thënë. Kështu që njërë duhet jeti kujdeshëm edhe duhet ta mendoj, dhe më thënë, vdekjen si një moment i cili është duke na pritur diku edhe ne thjesht do të takojmë. Kul innel mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Vdekja prej së cilës ju arratiseni, do t'ju takoj përballë. Do të thonë, dikush mendon se vdekja po na ndjek. Edhe do të vijë një moment që do të na kapi. Jo, ti je duke shkuar drejt atij stacionit ku është vendosur vdekja. Edhe pritet situar që absolutisht ti thjesht ti domethënë, kado që të lëvizësh sa je gjallë, domethënë ti po shkon drejt atij orientimit ku po të pret vdekja. Dikë po e pret në det, dikë po e pret në avion, dikë po e pret në klas, dikë po e pret në gjumë. Dhe thjesht ai po pret momentin që takohet me vdekjen. Kështu që njeriu kështu duhet ta mendojë, domethënë jetën e kësaj bote dhe nuk është ai kompetenti se sa do të jetojë dhe se si do të jetojë dhe siç e thatë edhe ju, domethënë artikulimi më i bukur, ti nuk mund t'i vesh kusht e Zotit për pendim. Ndërkohë ky person u nis edhe ndoshta nuk arriti në destinacionin e dur, por se ju thatë që Zoti i dha urdhër tokës, pra një krijesë kaq të madhe që
për një pendim i cili akoma nuk ishte realizuar, Zoti ja plotësoi. Si thua, mendimi i mirë që duhet kemi për Zotin se ne të nisemi, po edhe nëse nuk e arrim, Zoti ndoshta dhe tokën do ta sigurojë për të përdorit. Zoti sheh zemrën përpara se të shohë veprën. Pra përderisa ky njeri u pendua, reflektoi, dheu keqardhje dhe bëri diçka konkrete. Ky nuk është se ndejti atje dhe tha nesër do të shkoj tek qyteti tjetër. Ky shkoi, u përgatit, u nis. Vdekja e zonjës, pa ky nuk është se nuk bëri vepër të mirë. Ky nuk është se nuk tregoi që nuk kishte thjesht qëllimin e tij për të penduar, po ky përveç qëllimit për të penduar, ky bëri edhe diçka konkrete. Pra ky lëvizi, u lodh. Pra u pendua dhe mas pendimit u lodh, bëri një vepër të mirë, bëri hijret, bëri emigrim. Bëri diçka konkrete, jo thjesht. Absolutisht. Jo thjesht duke thënë kështu spontanisht. Domethënë edhe Zoti i Madh të gjitha këto i merr në konsiderat. Edhe mos harrojmë faktin që Zoti sheh mbi të gjitha qëllimin e njeriu. Dhe në momentin që njeriu ka qëllimin dhe e vërteton qëllimin me diçka, kjo është më së mjaftueshme, edhe nëse njeriu ndoshta nuk realizon një gjë të tillë. Si argument për shembull, thotë nëse njeriu ndron jetë me ihram pa e bërë haxhin, tek Zoti do të ngjallet duke thënë lebejk Allahumma lebejk. Pa si një haxhi, si thua. Një haxhi, domethënë. Kështu që Zoti i Madh sheh zemrën e njeriu përpara se të shohë veprat e tij. Mirë, po veprat tregojnë se çfarë ka njeriu në zemër. Sepse shpesh gënjen veten duke thënë se ne kemi shumë besim në zemrat tona, po nëse analizojmë veprat shohim që realisht. Jo, pra që thonë ne kemi zemrat e pastra ose kemi zemrat e bardha, domethënë më duket si puna e atij njeriu që nuk i lan durët dhe thotë gjithë se unë zemrën e kam shumë pastër, po më dakord zemrën e ket pastër, po laj durët. Edhe puna e këtyre njerëzve, domethënë që zemra, okay, ne nuk dëshëm tek zemrat e askujt, po bëj pra diçka që më të vërtet të dëshmohet kjo. Të dëshmohet. Ndërkohë të dëshmoj. Ndërkohë ky person arriti qëllimin e çdo krijesë, arriti mëshirën e Zotit, arriti finalen. Është për personave, për banorëve të xhenit, për njerëzve të zgjedhur të Zotit. Ndërkohë sepse kështu e mbylli jetën, e mbylli me pendim. Ndërkohë që kemi realitet shpesh të kundër. Shumë njerëz e nisin me udhëzim, e nisin me adhurime, mirëpo duke menduar se janë njerëz që kanë vite që adhurojnë Zotin, shkojnë drejt gjunaut, drejt ndaluarës dhe e mbyllin jetën si thua me gjunahe, me ndoshta edhe me krime. Si thua, këta janë krejt e kundërta e kësaj. Pra sa e rëndësishme është që ta mbyllim jetën në formën më tepër sa ta fillojmë. Mbyllja e jetës në vepër të mirë është faktikisht shpërblimi që Zoti i jep besimtarit në këtë botë. E nëse një njeri e mbyll jetën e tij me të keqe, do thotë se Zoti i Madh ka treguar se çfarë ka qenë realiteti i njeriu në këtë botë, pavarësisht se si është dukur ai. Për këtë arsye, domethënë, ajo që i ka djersitur të parët tan, nderuar Zoti pas mëshiruar, ka qenë pikërisht momenti se si do mbyllin jetën. Kjo e ka bërë që vazhdimisht të jenë reflektues, vigjilent, të kujdesshëm. Asnjëri prej tyre, domethënë, nuk është mjaftuar me atë që ka bërë. Nuk është mjaftuar me atë që ka bërë. Gjithmonë ka menduar kërkuar se si do të më gjej momenti i fundit i jetës time. Sepse, siç thuhet në një hadith, thotë çdo gjë varet se si e mbyll. Ose ajo është një shprehje shumë e bukur në Islam që thotë: "Leyset al-ibratu bi kamalil bidayat, walakin bi kamalin nihayat." Nuk është interesant fakti se sa mirë e ke nisë, po se sa mirë e ke mbyllur. Kështu që ne nuk duhet të mashtrohemi me të mirën tonë të kaluar, por ne duhet të jemi të kujdesshëm se si mund ta mbyllim jetën tonë. Për këtë arsye gjithashtu transmetohet se është thënë, gjithçka varet se si e mbyll njeriu jetën e tij. Dhe njeriu me atë gjë që e mbyll veten e jetën e tij, me atë gjë që e mbyll jetën e tij, me atë do të dalim përpara Zotit të tij. Kështu që kjo duhet na marrë merak. Për këtë dhe duaja që vepër më të mirë ta kemi të fundit. Absolutisht. Që të dalim me të parë. Përse prej lutjeve profetike është: "O Allah, bëje punën tonë më të mirë të fundit të jetës tonë." Që të jetë përfundimi sa më i mirë. Ndërkohë, duket sikur për të rikthyer hadithit rrëfimit profetik ku dy kategoritë e melekeve, melekët e mëshirës dhe të dënimit, vinë të dyja në të njëjtën vendngjarje. Ndërkohë ne dimë që melekët janë krijesa precize, të sakta, e din shumë mirë çfarë duhet të bëjnë, janë të qarta, nuk kanë emocion brenda vetes që të ndikohen, dhe këtu duket si një lloj përplasje, si një lloj kaosi mes
mes këtyre dy kategorive. Cila është urtësia kësaj, sepse çdo që ka urtësinë e vet. Absolutisht. Kjo është interesant dhe e bukur. Po të ishte ngjarja kaq e thjeshtë që erdhën me lajket e mëshirës dhe e morën dhe çuan në xhenet, domethënë, mirë po në momentin që Zoti i Madh, domethënë, i dërgon me lajket, sepse siç e thatë edhe ju, me lajket nuk bën asgjë nga vetja e vet, çdo gjë e kanë morën tim nga Zoti. Dhe meleku i vdekjes, ai që merr shpirtrat, shoqërohet me melajket e mëshirës dhe me melajket e dënimit. Zoti në këtë rast, domethënë me urtësinë e tij, që ngjarja të bëhet interesante dhe për zbuluar më tepër urtësi pastaj, që ne të medituar më tepër dhe që ne të kuptojmë mëshirën e Zotit. Meleku të vdekjes i ka thënë të shkoni me, të shkosh me të dyja palët. Edhe kur ka shkuar me të dyja palët, tani melajket janë gjetur përballë një fakti se çfarë të bëjmë. Një grup me lajkesh kanë thënë, përderisa Zoti na çoi, do të thotë se ky është për ferr, për xhenem. Këto tjerë kanë thënë, përderisa Zoti na çoi, ky është penduar dhe ka bërë diçka, prandaj na çoi Zoti. Atëherë Zoti ka sjellë një melek jashtë palës si arbitër dhe ju ka thënë, e di si është puna. Matni mes dy tokave, dhe Zoti e dinte shumë mirë se trupi i tij ku ka anuar më shumë. Masni mes dy tokave dhe Zoti është i plotfuqishëm që këtë ta afroj dhe këtë ta largoj. Pra ideja është, domethënë, Zoti i Madh, domethënë, tregon, domethënë, mëshirën e tij dhe se si demonstron edhe një fuqinë e tij dhe mëshirën e tij. Absolutisht, dhe mëshirën e tij, domethënë, Zoti i Madh domethënë tregon nëpërmjet kësaj të fundit se si Zoti i Madh e trajton njeriu e penduar me keramet pas vdekjes. Sepse çfarë i ka ndodhur këtij, quhet keramet, pra mrekulli. Mrekulli ose nderim prej Zotit mbas vdekjes. Zakonisht kerametet ndodhin gjatë kur njeriu është gjallë. Këti i ka ndodhur kerameti mbas vdekjes. Atëherë kur i duhet më tepër. Atëherë kur i duhet më tepër. Pse? Sepse Zoti më do mëna tregu me këtë gjë që mëshira ime është mbi edhe perceptimet e melajkëve. Logjikët. Do të thonë se melajkët janë krijesa që perceptimin e kanë perfekt. Melajkët, pse? Sepse nuk kanë epsh dhe tundim. Pra melajkët funksionojnë vetëm me arsye dhe logjik. Megjithatë, mëshira e Zotit dhe falja e tij është mbi perceptimin perfekt që kanë melajkët. Le të shpresojmë horë që një përfundim të tillë me kerametat ta kemi edhe ne. Lutem Zotin që të na mbylli jetën me të mirë gjithë neve edhe teleshikuesve tanë. Gjithë besimtarë, Zoti shpëlet. Në dhe Zoti shpëlet. Dërëmi që kjo ishte historia e dhimshme në nisje, por se me një mrekulli si shta hoxha në përfundim dhe realisht le të shpresojmë dhe le të lutemi që vepra më mirë e jona të jetë vepra e fundit me cilën pastaj të kemi mundësi që të ringjallim tek Zoti me këtë vepër dhe të përfitojmë prej mëshirës dhe begative të tij. Do të shpëlojë që na ndoqë. Selam aleikum, mirë të takofshim.